Është e vërtet, sepse vetë interesuari kryesor, ai që quhet CEO, pra drejtori i përgjithshëm i kompanisë Affinity Partners, që menaxhon në Amerikë, është e regjistruar në Miami të Floridës, shtetit amerikan, 3.1 miliard dollar, e nxori dhe deklaroi interesin e tij dhe dy projekte. Ai foli për dy projekte, foli për Sazanin që ti përmande, foli edhe për Zvërnecin. Dha dhe disa tregues të fillimit, nuk deklaroi se sa do të ishin në vlerë këto projekte, po së bashku me një projekt për një qendër rezidenciale turistike në formën hoteliere, një hotel i madh në qendër të Beogradit, të treja projektet ishin i deklaroi 1 miliard dollar. Nga kjo i bie që ndoshta 60% e këtyre fondeve të jenë si thua, dedikuara në këto dy projekte të tij. Kështu që projektet janë është diçka serioze. Vetë zotria, përveç që është dhëndërish, presidentit Trump, njëkohësisht vjen nga një familje të investuesve në pronat e patundshme dhe të investuesve të suksesshëm. Kjo ishte edhe mënyra se si ai pati akses në familjen Trump, sepse kishte miqësi i ati i ti investuesi suksesshëm në pronat e patundshme me zotin Trump që dihet që ka ndërtuar shumë edhe në qendër të New Yorkut. Në këtë kuptim, ai e ka, si thua, pedigri që quhet, e ka pjesë të familjare, njohen dijet e mira për investime në pronat paluajtshme. Prandaj gjykoj se është projekt serios, edhe vetë kompania që del në momentin kur neve shikojmë këto slajdet e para, ti ke të drejtë, janë shumë të përcipta, sepse nuk jepet shifra e plotë e investimit, por është një kompani e njohur, domethënë po ta kërkosh në Google, ajo është një kompani që ka emër, jo vetëm në Amerikë, po ka bërë projekte edhe në vendet e tjera, Genesis. Në këtë kuptim, gjykoj se interesimi është konkret, është nga një investues i rëndësishëm, do kishte vazhduar të ishte i rëndësishëm edhe pa u bërë dhëndri ish presidentit Amerikan, për shkak të traditës familjare dhe të vetë, si thua, njohurive që ai kishte patur në këtë biznes, megjithatë, kjo rëndësi dhe ky impakt rritet me erë për shkak të lidhjeve politike që ky zotëri Jared Kushner ka. Neve na ka bërë reklam pa parë. Neve na ka bërë reklam pa parë, sepse në rast se ndjek çdo qytetar joni, thjesht me kuriozitet, shikon CNBC-n, apo shikon CNN-in, apo shikon Fox News dhe e lidh Jared Kushner Investment in Albania, të dalin disa linqe. Dhe këto linqe kanë me qindra mira ndjekës, plus rjetet sociale, plus pjesën radiofonike, të gjithë kanë folur. Dhe Shqipëria është bërë një temë bisede dhe është paraqitur në dritën e saj më të mirë, në cilin dritë si një vend shumë të rëndësishëm për investime turistike elitare. Në këtë kuptim them se edhe sikur të kishim harxuar nga buxheti i shtetit në tregun amerikan me miliona dollar, nuk do arrinim këtë që na bëri të reklam pa parë që na bëri Jared Kushner. Është momenti i dur pse, nëse më lejon shumë më shkurt që ti lë kohë edhe miku tim Klod që të flasi. E para ne kemi patur një aset të fjetur Sazanin. Ka fjetur gjumë mbi 4 dekada. Është një ishu i virgjë në i pozicion shumë të mirë dhe nuk ka pse të mos zhvillohet. Dhe ky zotëria që ka sjellë këtë projekt nuk do ta marrë të gjithë ishuin, se ishuji është 6.5 kilometra katror. Do marrë vetëm një pjesë të ti. Në pjesë të tjera ishulli mund të shndrohet pak njerëz e din në një Singapur të Evropës. Ky ishull me disa shtresime mund të ketë qendra biznesi në majtë të ishullit sepse është në formën e një kodre, mund të ketë shumë pika të tjera të kompanive më domosdoshmë seli të kompanive të mëdha, seli offshore. Kështu që ka shumë mundësi të zhvillohet dhe nuk duhet harrojmë, neve harrojmë gjithnjë. Përballë me Sazanin ne kemi gatishullin e Karaburunit. Nga një fotograf shumë i njohur e shqiptar, nuk po ja them emrin, 9-10 destinacionet turistike më të bukura të egra të Shqipërisë ndodhen në gatishullin e Karaburunit. Në këtë kuptim unë them që është mundësia, është dallëndyshja e parë që të realizohen këto projekte. Shpresoj që qeveria jonë ta marrë me seriozitetin e dur, ende nuk ka mbritur projekti i Zvërnecit.